Të paktën 11 persona kanë vdekur në një shtëpi pushimesh në lindje të Francës, si pasojë një zjarri që përfshiu godinën. Rreth 80 zjarrfikës u dërguan për të vënë në kontroll flakët në Vinsajheim, pasi shërbimet e emergjencës u njoftuan mëngjesin e së mërkurës. Shtëpia e pushimit, sipas mediave franceze, shërbente si një strukturë për të ofruar ndihmë personave me aftësi të kufizuara. Të paktën një person u dërguan në spital dhe 17 të tjerë u evakuan. Presidenti Emmanuel Macron deklaroi se mendimet e tij ishin me viktimat dhe të afërmit e tyre dhe falenderoi shërbimet e emergjencës që u përgjigjën tragjedisë. Ndërsa kryeministja Elisabeth Borne dhe ministja e çështeve sociale Aurore Berge u nisën drejt qytetit në kufi me Gjermaninë për t'u ofruar mbështetje familjeve të viktimave. Pamjet të publikuara në rrjetet sociale tregojnë se godina e ndërtuar kryesisht me dru ka mbetur tërësisht shkumbuar. Ndërtesa është një hambar i vjetër i konvertuar në një shtëpi pushimi trekatshe. Zjarrfikësi deklaruan se dy të trejat e saj ishin në flak përpara se ata të vendosin zjarrin në kontroll.